Shqiptarët mbajnë vendin e parë në listën e shtetasve të huaj që jetojnë e punojnë në Greqi, 577.000 shqiptarë jetojnë në këtë vend si pas statistikave më të fundit të Eurostat. Në Greqi jetojnë më shumë se 960.000 emigrant të cilët përbëjnë 8.1% të popullësis. Nga totali, shqiptarët përbëjnë 63.7% të ndjekur nga shtetasit si e vendeve të vende tjera si Gjeorgia, Pakistani apo Egypti me një diferencë shumë të madhe. Nga këto shifra, Eurostat ka dalë në përfundimin se nga 10 shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në bashkimin Europian, Gja shprej tyre jetoj në Greqi, rritja e numrit të përgjithë shumë të emigrantve në Greqi vlerësohet jetë fakti që ky vend ka një vit të gjatë bregdetare të favorshme për hyrjen e të huajve. Eurostat publikoj gjithashtu të dhëna për papunstin në Greqi, ku naturisht më të prekurit nga kjo dukuria në emigrantët të cilët punojnë kryesisht në ndërtim dhe në bujësi, dy sektoret më shumë të goditur nga kriza.